Të ndëruar të rishikues, për shëndetje, mirë se keni ardhur në minutat e emisionit Horizont. Do të flasim në lidhje me një temë cila është sa aktuale, por aq edhe e panjohur për publikun e gjerë. Do të flasim për procesin e digitalizimit, çfarë po ndodh me të në Shqipëri. Për këtë qëllim kemi të ftuar në studio një panel prej tre të ftuarish, përfaqësues të autoritetit të mediave audiovizive në Shqipëri, dhe në fakt do t'na japin disa përgjigje për pyetjet që do t'ju bëjmë mbi informimin në lidhje me procesin e digitalizimit, çfarë është ai në vetvete, efektet që ai do të ketë, fazat në për të cilat ai do të kalojë, si edhe pritshmëritë dhe anët e mira apo të fuqia që ai do të sjellë për mediat shqiptare. Pa humbur kohë, ju prezantoj me zotin Arben Muka, drejtori i drejtorisë programeve në AMA. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, shkënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Zonjën Elketa Domi, përgjegjëse në departamentin e planifikimit dhe administrimit frekuencave në AMA. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Kënaqësi ju kemi në studio. Si edhe zonjën Sara Xhumbari, përgjegjëse në drejtorinë juridike dhe të licencave në AMA. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Atëherë, për të informuar edhe publikun e gjerë që normalisht jo të gjithë jemi të informuar në lidhje me procesin e digitalizimit, çfarë është ai në vetvete, si edhe kush janë disa nga përfitimet që do të sjellë procesi i digitalizimit për mediat shqiptare? Ju më përmendët që fushata e informimit ka nisur, AMA ka filluar fushatën e informimit publikut dhe ndoshta një pjesë e publikut është në dieni që ky proces ka filluar. Megjithatë, ja vlen të përmenden përfitimet dhe si ka ardhur në vendin tonë ky proces. Procesi i digitalizimit ka ardhur si pasojë e zhvillimeve teknologjike në fushën e medjave audiovizive, si dhe në bazë të një kërkese, rritjes së kërkesës për përdorim të spektrit frekuencave. Spektri frekuencave është një burim i kufizuar dhe teknologjia e re të jep mundësinë që ti të përdorësh më pak brez frekuencash, ndryshe nga teknologjia analoge. Përfitimet nga ky proces janë të mëdhaja, janë të dukshme dhe të drejtë për drejta. Publiku do t'i ndjej, pasi këto përfitime janë duke shtuar interaktivitetin, që shtojnë interaktivitetin midis përdorusit, midis teleshikuesve dhe televizorit, aparatit televiziv. Tashmë ky aparat e kalon pjesën e të qenit tradicional dhe kthehet në një ekran ku ti mund të navigosh në internet, kthehet në një ekran ku ti mund të luash, mund të dëgjosh muzikë. Ajo që është më e rëndësishme dhe përfitime janë që rritet numri i kanaleve televizive, që do thotë një rritet gama e programacionit, pra shtohet konkurenca dhe përdorusit kanë më shumë mundësi zgjedhje, të zgjedhin kë kanal dëshirojnë për të dëgjuar. Përfitimet e tjera që ka ky proces i digitalizimit është që rritet edhe numri i shërbimeve. Do të thotë ndryshe nga thjesht shërbim televiziv, do të përfitojnë shërbime të reja, siç janë shërbimet video on demand, catch-up apo shërbime të tjera. Lidhur me mbrojtjen e fëmijëve, njëkohësisht kjo teknologji të ofron mundësinë që prindrit të jenë më të qetë, pasi ofron shërbimin aksis kushtizuar, ofron mundësinë që të kontrollohen fëmijët në çfarë emisioni ato shikojnë. Këto janë disa nga përfitimet më të rëndësishme të këtij procesi. Ndërkohë, në lidhje me kuadrin ligjor për sa i përket mbështetjes këtij procesi për kalimet në transmetimet numerike. Si parashikohet tani? Procesi i digitalizimit ose i kalimit në transmetimet numerike është një proces i cili rregullohet edhe ligjërisht. Fillimisht fillesat i kanë në vitin 2006 në Unionin Ndërkombëtar të Telekomunikacionit, një organizëm ndërkombëtar në të cilin shteti shqiptar është anëtar. Në këtë organizëm ndërkombëtar merren vendime lidhur me masat që duhet të marrin shtetet anëtare mbi vendimet që merren nga ky organizëm mbi mënyrën e përdorimit të spektrit të frekuencave radiotelevizive. Në vitin 2006 është marrë një vendim në këtë organizëm ndërkombëtar, ku është përcaktuar dhe afati përfundimtar i kalimit në transmetimet numerike që ka qenë viti 2015, afati i cili në fakt tashmë ka kaluar. Gjithsesi, përveç këtij angazhimi ndërkombëtar, shteti shqiptar ka vijuar me masat e tjera ligjore të brendshme, të cilat janë materializuar me miratimin e strategjisë së kalimit në transmetimet numerike, dokument i cili është miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave dhe më tej kuadri ligjor është plotësuar me miratimin e ligjit 97/2013, akti i cili është ende në fuqi dhe akti i cili është duke u zbatuar për procesin e kalimit në transmetimet digjitale. Ndërkohë, përveç këtij kuadri ligjor, AMA ka vijuar me miratimin e paketës së akteve sekondare, që janë aktet nënligjore, të cilat miratohen dhe miratohen nga AMA, të cilat janë pjesë përbërëse e
gjithë paketës ligjore dhe që mbi të cilat jemi mbështetur, ama është mbështetur për të realizuar praktikisht këtë proces. Ndërkohë të nderuar të rishikues, fushata zyrtare e njohjes së publikut me procesin e digitalizimit në Shqipëri ka nisur që më 11 prill të këtij viti, por cili është roli I AMAS të fakt në lidhje me këtë proces, do të na flasë zoti Arben Muka. Roli I AMAS si një ndër aktorët kryesorë në këtë proces insiston ose në filozofinë e vet AMA përpiqet që procesin ta jo ta lërë vetëm në ullit teknike dhe teknologjike, por të shikoj dhe elementet tjera për përfituese për përdorusin, si që përmëndi dhe me erët zonja Domi, që të ketë edhe larëshi ose tek përmbajtja. Pra se tu e që vetëm që ne të shikojmë në kushte komode televizorin me sinjal të mirë, apo të shikojmë me parametra optimal, por dhe ajo që të shikojmë përmbajtja tjetë sa më cilësore. Pra, AMA do interesohet, është duke interesuar, si që ka qenë dhe më herët e interesuar, që procesi jo tjetë thjesht teknik dhe teknologjik, të ndryshojnë disa parametra, kur temi në nga analog në digital, disa parametra që ka ishin më të ullë dhe një tjenë të lartë, por përfitusi, përdorusi, shikusi, të ketë një gamë, një ofertë sa më të larmishme. Dhe në këtë kuadër, AMA, ju e përmendë edhe pak më herët, është në një fushat ndërgjegjësuese dhe informuese. Që do thotë, të ndërgjegjësoj publikun në shkallë të gjerë dhe të thotë që shikoni se tashmë transmetimi analog I erdhi fundi dhe do të jemi në kushtet e një transmetimi në një stat tjetër që është transmetimi digital toksor, ose transmetimi numerik, si quhet rëndom. Ndaj, edhe pjesa e dytë informuese është që si ju do të keni mundësi që tani ta ndiqni atë televizionin, pra të ndiqni programet ato që emetohen në televizion. Dhe fushata ndërgjegjësuese e informuese është në dy nivele, në nivelin që ti drejtohet publikut dhe grupeve të interesit. Kur themi publikut, është kjo që ne po bëjmë tani në këtë program, që ne nëpërmjet prononcimeve tona, informacioneve tona, sjarimeve tona, mundohemi, përpiqemi që çdo shikuesi ne ti sqarojmë se ç'ndodh pas procesit me procesin e digitalizimit dhe më pas dhe ashtu edhe në nivelin tjetër që është me grupet e interesit. Domethënë dhe me televizionin tuaj apo të gjithë televizionet analoge, takime, ballafaqime, diskutime për të kuptuar dhe operatorët se në fundit procesi është që këto televizione, këta operatorë në treg, këto investime që janë për shoqërinë, për të informuar, për edukuar publikun, për të arktuar publikun, fundit dhe këto do bëjnë një kapërcim të madh. Nga kushtet analoge do të kalojnë në kushtet digitale. Dhe këtu AMA është e fokusuar. Pra, informim ndërgjegjësim publikut, informim ndërgjegjësim operatorëve që tashmë do t'jeni në kushtet tjera. Dhe roli I AMAS, e thënë më kështu, e përmendi dhe zonja Sara që me angazhimin në strategjinë që është viti 2012, AMA ka pasur një rol ndër aktorët e tjerë. Ka pasur një rol kryesor dhe pas miratimit të strategjisë, sigurisht për ta implementuar, për ta zbatuar atë, pas edhe ato që I përmendi Sara, unë nuk dua t'i rikthehem tani, qoftë akteve nënligjore, mbas ligjit tonë organik 97/2013, një paketë të tërë aktesh nënligjore, sigurisht ka qenë me kontributin dhe e AMAS që të ka përcehet sa më shumë ky, sa më mirë dhe në mënyrë që të përtypet, të kjo është më e rëndësishme, të përtypet sa më mirë nga ana e publikut. Dhe në fakt, në televizionet shqiptare janë dhënë disa spote nga autoriteti medjave audiovizive në Shqipëri për informimin, por nuk mjafton vetëm kaq, të ndëruar të rishikues, është edhe një numër falas, ku ju mund të telefononi, I vënë në dispozicion nga AMA, është një farë call center, në fakt, është 04-410-4455, një numër të cilin ju do ta shihni dhe në këtë moment në ekran, mund të telefononi dhe të informoheni se për çfarë bën fjalë procesi digitalizimit dhe të merrni më shumë informacion. Mirë, kthehemi në bashkëbisedimin tonë, ndërkohë, cili është roli I AMAS për sa I takon dhënjes licencave, transmetimeve digitale dhe si po ecën ky proces? Sikur se e përmenda edhe pak më parë, paketa e akteve nënligjore për të realizuar këtë proces tashmë është miratuar, AMA ka lëshuar tre licenca, aktualisht janë tre rrjete numerike ndërkombëtare që janë duke u ndërtuar, pra procesi ka nisur.
dhe rjetet janë duke u ndërtuar. Fillimisht do të vijohet me ndërtimin e rjetit në zonën më të rëndësishme që është qarku Tiranë-Durrës dhe më tej do vijohet me zonat e tjera. E rëndësishme është të përmend këtu faktin e numrit të rjeteve, sepse lidhet me numrin e programeve që mbështeten në këto rjete. Sa më shumë rjete, aq më tepër programe, aq më tepër konkurrencë. Pra, mundet që të zbatohet praktikisht një nga rolet më të rëndësishme të AMA, që është garantimi i konkurrencës dhe rritja e konkurrencës në treg. Më tepër rjete numerike, numër më i madh rjetësh numerike, do të thotë numër më i madh programesh dhe konkurrencë më e madhe në treg, çka përkthehet edhe në cilësi më të mirë. Sa më e madhe konkurenca, sa më e lartë, aq më lartë është edhe cilësia e programeve. Përveç pra paketës akteve nënligjore lidhur me licencimin, AMA është në fazën e hartimit dhe draftimit edhe të akteve të tjera që lidhen me procesin. Një prej këtyre akteve është rregulloria e numeracionit ose e planit të renditjes, e cila me fjalë të thjeshta do të thotë që secili operator, secili ofës shërbimi do të identifikohet me një numër të caktuar. Pra nuk mund të jetë një operator me dy numra, pra një operator ka një numër dhe publiku do ta ketë më të lehtë që të orientohet. Po ashtu, në këtë rregullore përcaktohen edhe ajo që quhet guida elektronike e programeve, e cila do të sillë disa përfitime për konsumatorin dhe për publikun, i cili do të ketë mundësi që nëpërmjet këtij aplikacioni të marrë informacion mbi programet që transmetohen në buketën përkatëse, disa informacione bazike le të themi, orën e transmetimit, llojin e programit. Kjo, sa i përket guidës. Po ashtu, AMA është duke hartuar edhe aktet e tjera nënligjore për të dhënë edhe licencat për dy rjete numerike kombëtare, akt i cili është ende në fazën e hartimit. Po ashtu, paralelisht, AMA është duke vijuar punën edhe me procesin e kalimit në transmetimet digitale edhe të operatorëve analog vendor, dhe pikërisht për të rregulluar edhe këtë proces është në fazën e hartimit dhe draftimit dhe më tej të miratimit të aktit nënligjor i cili do të realizojë, do të bëjë të mundur zbatimin e këtij procesi. Dhe në fakt, digitalizimi vjen si proces i lançuar nga autoriteti e medjave audiovizive, por në fakt, a ka partner të tjerë apo aktor të tjerë që bashkëpunojnë në realizimin e këtij procesi, që mund të themi në lidhje me këtë? Patjetër, është një proces me rëndësi kombëtare, por do ta kuptoni që është integruar dhe globalisht, dhe ndërkombëtarisht, sepse kjo që po ndodh në Shqipëri, as po e shpikim, as po do ndodh, ka ndodhur edhe në vende të tjera dhe pak vende janë që po e në rajon të paktën Kosova dhe Bosnia, të cilët avash-avash do të realizojmë. Ka aktor, përveç AMA sigurisht aktor shumë kryesor është Ministria e Inovacionit dhe Administratës Publike, ose MIAPI që ne i themi shkurt, e cila ka dhe, se tu është përfaqësuese e qeverisë për të bërë dhe koordinimin e punës për këto grupet ndër institucionale, ku mblidhen të gjithë aktorët dhe këto mblidhen në kujdesin dhe të Ministrisë së Inovacionit dhe Administratës Publike. Është transmetuesi publik që do ta quaj një nga aktorët kryesor dhe do ta kuptoni që procesi i digitalizimit ka dy shtylla kryesore. Ka, si thua, aktorin ose si thua protagonistin privat që janë paketat që tashmë janë bërë realitet, platformat digitale që janë operatorët, platformat që janë reale në treg, dhe cilat tre prej tyre kanë marrë dhe licencë, është dhe transmetuesi publik, i cili po i ndërton tani rjetet. Transmetuesi publik është mjaft i rëndësishëm. Siç mund të ta përmendim edhe më pas, ai është garancia që të gjithë qytetarët do të kenë të drejtën, nuk do të humbin në rastin, nuk do të humbin drejtën e tyre ligjore, kushtetuese që ja ofron çdo konvent kombëtare e ndërkombëtare, që ai të ketë drejtën të informohet, të edukohet dhe të arktohet, dhe këtë do ta bëj vetëm me transmetuesin publik, sepse oferta është falas. Është oferta falas. Tjetër aktor janë grupet e interesit, po patjetër, janë televizionet analoge, të cilat nesër pas nesër do të inkuadrohen në platforma. Mes tyre edhe televizioni juaj. Tjetër aktor, Ministri të Linjës, për shumë po themi në Ministria e Punës dhe Çështjet Sociale, cila bashkë me pushtetin vendor do të marri përsipër procesin e pajisjes së qytetarëve me dekodera,
të atyre qytetarëve të cilët janë në listat ose janë në forcë për mbrojtje sociale, ekonomike. Për mendime ekonomike, të cilët shteti I garanton pajisjen e tyre falas pra me këtë decoder, ai decoder fakt që është mundësia aksesi që ata do kenë mundësi që të shikojnë programet. Janë platformat ekzistuese në treg, pasi që përmendëm, por AMA ka bërë edhe aktor dhe partner të tjerë. Për shembull, një prej tyre është Departamenti I Gazetarisë dhe I Komunikimit në Universitetin e Tiranës, një partner shumë I rëndësishëm me të cilin AMA në muajin nëntor të vitit 2015 ka zhvilluar një konferencë ndërkombëtare mbi digitalizimin. Ka qenë një hapësirë e jashtëzakonshme pune si thua se përfaqësuesve, kërkuesve, studiuesve, pedagogëve në rang kombëtar nga Departamenti I Gazetarisë dhe Shkencave të Komunikimit në Universitetin e Tiranës, po dhe në universitete të tjera, por edhe në planin ndërkombëtar. Jo vetëm nga rajoni, Shqipëria, Kosova, Malezi që jemi mësuar të mësojmë, të shikojmë edhe në aktivitete të tjera të ngjashme, por edhe përvoja nga ajo që ka ndodhur në Francë, pra se thua se ne kemi nevojë të shikojmë edhe modele, si ka ecur, çfarë impakti ka pasur, ajo që ka ndodhur në Itali, në Turqi, pra udhëtohet si thua ku jemi, ku do shkojmë, ç'po ndodh në rajon, ç'ka ndodhur në vende tjera pra ku është. Ka qenë një konferencë jashtëzakonshme që shoqëruar edhe me një botim nga Departamenti I Gazetarisë dhe nga AMA, me një botim voluminoz, një botim shumë profesional ku ka punime që e shikojnë procesin e digitalizimit teorikisht, por nuk janë dhe ato që e shikojnë dhe në aspektin praktik, të atyre impakteve konkrete që do ketë për audiencën, për grupet e interesit, për këta televizionet, për aktorët, për platformat, për punonjësit, pra e parë në të gjitha kundërshtimet. Si thua, AMA në këtë proces ka zgjedhur të bëjë partner dhe një qendër kërkimore shkencore që është Departamenti I Gazetarisë dhe Shkencave të Komunikimit. Do të thonë, pak a shumë, kjo është, si thua, ajo, ose është ai fluksi i partnerve, i aktorve që merren me këtë punë, dhe sigurisht AMA përpiqet që të lëvizë, si thua, në atë terrenin, në atë hapësirën e vet. Këtu u tha në fakt që digitalizimi ka nisur tashmë si proces, sigurisht ka disa faza etapa ku ai ndalet, që mund të themi në lidhje me këto etapa, me këto faza. Atëherë, lidhur me fazat e digitalizimit, do të përmendja shkurt pjesën e hartimit të akteve ligjore, që ishte miratimi I strategjisë, ishte miratimi I ligjit, do të thonë fazat për sa i përket hartimit të akteve ligjore, më pas u përgatitën aktet rregullatore që kishin lidhje me këtë proces, me procesin e licencimit në veçanti. Fazë tjetër e rëndësishme ka qenë procesi I ndërtimit të rrjeteve të operatorit publik shqiptar. Aktualisht e përmendën edhe kolegët që jemi në fazën e implementimit, por derisa kemi arritur këtu ka qenë një proces shumë I gjatë. Procesi ka filluar që në 2006-ën dhe tani jemi në 2016-ën. Procesi I rëndësishëm ka qenë procesi I licencimit të operatorëve privat kombëtar. Jemi në punë sipër në lidhje me koordinimin e punimeve me operatorët privat, kombëtar, lokal dhe rajonal. Ky proces kërkon një mirë koordinim të punimeve të këtyre operatorëve, pasi në rrjetet kombëtare do të mbështeten edhe operatorët lokal dhe rajonal. Dhe kjo do të thotë që pas ndërtimit të rrjeteve kombëtare do të kalohet në një fazë tjetër që quhet faza e mbështetjes së operatorëve lokal rajonal, e cila dhe kjo do të kërkojë kohën e vet, dhe këtu roli I AMA-s është shumë I rëndësishëm, pasi publiku shqiptar nuk duhet humbi në asnjë moment kanalet që ai është aktualisht duke I parë në televizorin e tij, do të vijojë që të shikojë në vijimsi. Do të thotë duhet të sigurohet vijimësia e shikueshmërisë nga teleshikuesit shqiptar. Dhe këtu, do të thënë, është roli shumë I rëndësishëm I institucionit tonë, ku ne kemi ngritur disa konferenca rajonale, takime pune me operatorët kombëtar, operatorët lokal, rajonal, në mënyrë që të koordinojmë procesin ndërtimit të rrjeteve. Proces tjetër ka qenë faza e ndërgjegjësimit të publikut, një krijimi I qendrës call center, e cila është funksionale që nga prilli, ku priten pyetje përgjigje nga publiku shqiptar. Në këto ka qenë fazat në për cilat ka kaluar ky proces. Po aktualisht, që mund themi për fazën aktuale ku ndodhe digitalizimi procesin? Pa dashur përsërisim se I renditi pak më herë zonja Sara, po pa dashur përsëris, po duke u kthyer pak atij argumentit që thash janë dy shtylla kryesore, shtylla
private dhe shtylla publike. Të paktën fokusi jonë në AMA, aktualisht, momentalisht që flasim, janë projektorët, janë tek RTSH-ja, të transmetuesit publik. Në kuptimin sepse pa ecurinë, pa ndërmarrë ato hapat e duhura, operatori ose transmetuesi publik do jetë i vështirë të ketë produkte, sepse thash privati ka filluar, vazhdon, por duhet që në treg të jetë edhe transmetuesi publik. Ky është një fokus që do të thotë që ne jemi në pritje të ata kanë nesur shumë me këtë ndërtimin e dy platformave që në një platformë do të kenë RTSH-ja do të ketë stacionet e saj dhe në një platformë tjetër do barti, si thua, operatorët ekzistues kanë të drejtë që të mbështesin transmetime në rrjetin e RTSH-s. Pra do të vijojë dhe puna e AMA-s këtu është fokusuar të koordinoj punën me operatorët, të gjej urat e bashkëpunimit midis operatorëve dhe RTSH-s, pra jemi në rolin e një ndërmjetësi. Po, që dhe të gjithë të interesimi dhe që nga strategjia e 2012-ës edhe në vazhdim, po dhe në filozofinë e AMA-s është që të gjithë operatorët analog ekzistues duhet ta ndjejnë veten të përfshirë në këtë proces. Kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë që ta gjejnë përfshirë ashtu sikur ne duam përfshirë publikun, po dhe ata ta ndjejnë veten të përfshirë. Dhe do të ndaloja pak edhe te pjesa e reklamës aktualisht, e cila është një spot në disa variante që jepet në versionin audiovisiv, por është edhe e gjendet në formate të tjera online etj. Por është një produkt shumë cilësor i cili tekstin, përmbajtjen e vet, kontentin e ka shumë të drejtë për drejtë dhe mjaft praktik për të kapur nga çdo lloj niveli i popullatës, për treguar çdo bëhet, ku jeni ju dhe cila do jetë ajo, si thua, angazhimi që do të ketë çdo. Dhe për këtë unë gjej rastin në këtë hapësirë që po diskutojmë ndër problem që të falenderoj edhe grupin e punës që është marrë me këtë, apo dhe ata që e kanë dizajnuar si reklamë, kjo që është goxha e suksesshme dhe në gjuhën, e them gjuhën profesionale, është goxha goditëse, për këtë fushat informuese dhe do të thosë pak a shumë këtu jemi në këtë terren jemi momentalisht për procesin e digitalizimit. Po. Një pjesë shumë rëndësishme e këtij procesi normalisht mbetet edhe aspekti teknik dhe ne duam të dimë se si po vjen dinamika e procesit digitalizimit në këtë aspekt. Atëherë, në aspektin teknik, më thëmë ka gjëra të cilat i interesojnë publikut dhe gjëra që ndoshta nuk i interesojnë publikut, si që mund tjenë për shumë interferenca që mund shkaktojnë operatorët me njëri tjetrin, apo gjëra të tjere zgjidhje teknike që ndoshta më në detaje i takojnë institucionit tonë dhe operatorëve. Ajo që do intereson të publikut është përqindja e mbulimit. Në procesin e digitalizimit, pritet që mbulimi me shërbime audiovizive tjetë më i madhë, edhe pse strategjia përcakton që mbulimi tjetë aktuali. Do të thotë që gjithë televizionet, do me thënë që kalojnë në transmitime numerike, duhet mbulojnë me shërbim audiovisiv zonat për cilat ato aktualisht transmitojnë. Do me thënë, në mënyrë që të arrihet ky mbulim, do ketë problematika të ndryshme, ama do ngrej grupe monitorimi në terren për të parë se sa është realizuar ky mbulim, në mënyrë që të realizohet me sukses deri në përfundim të procesit. Ky proces është i parashikuar me faza dhe në strategji parashikohet metoda e ishujve numerik që do të thotë ndërtimi i rrjetit do të bëhet fillimisht në qarkun Tiranë-Durrës dhe më pas do të përhapet në gjithë Shqipërinë. Kështu që mbikëqyrja do të jetë me faza, do filloj fillimisht sipas fazës implementimit për qarqet Tiranë-Durrës dhe do të vijoj deri në përfundim të procesit kur gjithë territori i Shqipërisë do të jetë i mbuluar me shërbim. Në aspektin teknik mund të lindim problematika pastaj në lidhje me mënyrat e lidhjes së pajisjes marrëse, siç mund të jetë dekoderi, edhe pse këto janë pajisje shumë të thjeshta, domethënë ndihmë do jenë manualet që janë pjesë e kutive ku janë këto dekodera. Gjithsesi, edhe në spotet tona publicitare do vijojnë edhe fushata do të vijojë edhe më pas, duke treguar mënyrat e lidhjes së tij dekoderi. Mënyra është shumë e thjeshtë, kjo pajisje lidhet me televizorin dhe me një antenë. Antena mund të jetë e brendshme, antenë shtëpie apo një antenë e jashtme. Antena e jashtme presupozohet që të marrë një sinjal më të mirë audiovisiv.
Megjithatë, unë i sugjeroj publikut që fillimisht të përdorin antenat që kanë aktualisht në shtëpi, dhe vetëm në rast se do kenë probleme në marrjen e sinjalit, të konsultohen edhe me vendet ku tregtohen këto antena apo këto pajisje. Kështu që këto janë probleme, domethënë më të ndjeshme për publikun. Por them që do të jenë të zgjidhshme. Ndoshta në një të ardhme mund të lindin probleme me mënyrën e konfigurimit, sepse tipet e dekoderëve, modelet janë të ndryshme, tipet e antenave janë të ndryshme. Megjithatë, AMA ka parashikuar domethënë ngritjen e call centerit që do të jetë nga ora 9 e mëngjesit deri në 9 të darkës. Në përgjigje të konsumatorëve shqiptar, ka faqen e saj në Facebook ku mund të drejtohen, është faqa e AMA-s, info@ama.gov.al, ku mund të drejtohen në çdo kohë, në çdo moment. Për të marrë informacione. Për të marrë informacione. Ndërkohë, zonja Ansara, cilat janë shërbimet e reja, të cilat janë parashikuar në legjislacionin për mediat, pra shërbimet e reja audiovizive? Ligji përfshin disa lloje shërbimesh, të cilat konsiderohen shërbime lineare dhe jo lineare. Unë dua të trajtoj pak ato që janë shërbimet jo lineare, që janë shërbimet me kërkesë të përdorusit, siç janë video on demand, catch-up. Këto shërbime përdorin rrjetet e të komunikimit elektronik për t'u ofruar. Specifika dhe risia e ligjit për mediat audiovizive ka të bëjë me mënyrën e autorizimit dhe ofrimit të këtyre shërbimeve. Marja dhe e autorizimeve për këto shërbime bëhet pagar, pra pa kaluar në një proces konkurimi i cili është tepër burokrat, zgjat në kohë dhe ka disa procedura më të ndërlikuara për marrjen e tyre. Ndërsa ligji parashikon një regjim të lehtë licencimi dhe autorizimi për këto lloj shërbimesh. Tashmë ne e shohim përditë që edhe kërkesat për ofrimin e këtyre shërbimeve janë në rritje. AMA ka lëshuar disa autorizime, një numër të lartë autorizimesh për ofrimin e shërbimeve nëpërmjet shfrytëzimit të rrjetit të internetit, siç janë shërbimet IPTV apo OTT. Pse është e rëndësishme për publikun që t'i trajtojmë këto lloj autorizime, sepse përmes këtyre shërbimeve rritet numri i programeve dhe krijohet një pluralizëm më i madh në tregun mediatik, pra pluralizëm në ofruesit e shërbimit dhe pluralizëm në kontentin që ofrohet. Pra ka një numër të madh programesh dhe një numër të madh ofruesish të shërbimeve mediatike, duke rritur edhe mundësinë e vetë konsumatorëve për të zgjedhur. Pra janë të lirë të zgjedhin më tepër shërbime dhe dhe cilësi më të lartë shërbimesh. Ndërkohë kalimi në transmetimet numerike si do të bëhet? A do të ketë ndonjë proces kur tërheqësi nuk do të mund të shohë ndonjë program televiziv për shembull? Atëherë strategjia ka parashikuar një periudhë e cila njihet me emrin simulcast, që do të thotë që do të bashkëekzistojnë të dy transmetimet për një periudhë kohe deri në kalimin përfundimtar në transmetimet numerike. Do të thonë publiku i gjerë do të ketë mundësinë që të shohë njëkohësisht transmetime analoge dhe digjitale deri në përfundimin e plotë të procesit. Po, si do të bëhet e mundur dhe teknikisht marrja e shërbimeve digjitale nga audienca shqiptare? Atëherë ne përmendëm shumë herë pajisjen dekoder, marrja e këtyre sinjaleve audiovizive digjitale bëhet pikërisht duke u pajisur me një pajisje marrëse që është dekoderi. Ndërkohë ka edhe televizor, pajisje televizive nga këto të fundit, të cilët e kanë të inkorporuar pajisjen marrëse, dekoderin, dhe nuk do të jetë e nevojshme që të blihet kjo pajisje. Do të thonë një pjesë e shoqërisë, familjet të cilat marrin ndihmë ekonomike, është parashikuar që të marrin këto pajisje falas. Në bashkëpunim me Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, është bërë, ka filluar shpërndarja për qarkun Tiranë-Durrës dhe do të vijojë pastaj edhe në qarqet e tjera. Po qytetarët se do të orientohen në këtë fluks të jashtëzakonshëm emetimesh programeve? Po, është vërtet, është një pyetje realiste, është një shqetësim real që përballë një rritje shumë fishimi të gamës së programeve, të përmbajtjeve që do emetohen, sigurisht që dhe qytetari, për qytetarin është një lloj, po themi, sfide, se si ai do të orientohet, këtë do zgjedhë, ku do zgjedhë dhe si do zgjedhë. Po sigurisht nëpërmjet e përmendi pak zonja Sara më herët, ky udhëzuesi elektronik apo guida elektronike është në vetvete një ndihmë, sepse
ju e keni parasysh nga platformat ekzistuese ku për programet të caktuara nëpërmjet telekomandës ne kemi mundësi që të shohim një abstrakt të emisionit, të filmit, të shikojmë si thua tre fjali, pesë fjali të përmbajtjes filmit, protagonistët, viti, një dokumentar, elementet cilat e ndimojnë shikusin, ndjekësin e programeve që të zgjerit, të përzgjeri. Ky është një element ndihmës, elementi tjetër është po ndihmës kur përmbrojtjen ndaj të miturve, që është një nga angazhimet e çdo ofrusit shërbimeve audiovizive në Republikën e Shqipërisë, aq më tepër dhe AMS si autoritet rregullator për mbrojtjen e të miturve, kur nëpërmjet të udhëzuesës së guidës elektronike do të kemi mundësi që prindi ose personi kujdestar për të në familje sigurisht do të ketë mundësinë që të selektojë të fusi të përfshi në atë menu, në atë platformën që ndjek ato emisione që do një, por dhe të ruaj, si thua, atë vëmendjen, kujdesin e fëmijës ndaj atyre emisioneve përmbajtjeve të cilat janë të papërshtatshme për moshën e fëmijës. Pra, si thua, të jep këto mundësi, teknologjia që me vëmendjen e prindërve apo dhe të kujdestarëve të fëmijëve, nëse prindërit mund të jenë të tjerë, të bëjmë mundësi që të evitojmë këto përmbajtje të papërshtatshme. Ashtu si kundër përmenda edhe më herët, na jep mundësinë që të shikojmë në avans çfarë transmetohet, çfarë përmbajtje ka, cili vit, elemente të tjera, po themi në aktorët kryesor, ku diun ose është kjo ndeshje, ky event, ky dokumentar apo etj. Etj. Ne kemi mundësi që në avans të shikojmë dhe kjo është një përzgjedhje apo bëj një selektim, jo që të shikojmë në mënyrë lineare, prit çfarë do jetë ky, e kam parë se kam parë ndonjëherë të tillë etj. Etj. Pra është një lloj avance edhe në ose thosh familiarizimi themi ne me atë fluks të madh të përmbajtjes ka mundësi ndjekësi, shikuesi që të zgjedhë, të përshtatet, të familiarizohet. Ndërkohë sot i erdhen po në këtë kuadër si do të mbrohet qytetari nga komercializmi në transmetime digjitale dhe në rastet kur ai nuk ka mundësi të paguaj për transmetime në të kësaj platforme. Po, duke rilidhur këtë me dy shtyllat kryesore që tham publiku dhe privati, për qytetarin, që për atë kategoritë qytetarëve që ka jo pak në Shqipëri, cilët ose ata familje të cilat e kanë të pamundur që të blejnë shërbime, programe të zgjedhura apo platforma të cilat ofrojnë vërtet cilësisht, por e kanë pamundur, atëherë garancia për ta është transmetuesi publik. Ndaj dhe ne jemi të fokusuar si AMA te ecuria e digitalizimit në transmetuesin publik, sepse ajo është garancia që të gjithë qytetarët, edhe ata që e kanë të pamundur, edhe ata që me zi përbëndën, dhe ata të kenë mundësi të informohen, të edukohen, të arktohen. Dhe, pikërisht, ajo që pëndodhë me transmetuesin publik aktualisht, që ka dy platforma, një platformë do barten operatorët ekzistues, një platformë e ka të vetën, pra do shumë fishohen programet e transmetuesin publik, ato që ne themi që do të transmetohen, jo që themi ne, po që ato do të transmetohen falas, transmetim falas, do të shumë fishohen. Qoftë në planin, për shembull, janë momentalisht ata janë në fazën e ndërtimit të një platforme me 12 kanale, ku do ketë dhe generaliste dhe tematizuara. Që do thotë, do të ketë edhe televizioni RTS1, që ka natyrën e televizionit shqiptar aktual, RTS2, RTS3, cilët do jenë me rajonet, do jetë me mundim parlamenti, po më rëndësishme është të tematizuara. Do të thotë, do të ketë për emigracionin, do të ketë për muzikën, do të ketë për filmin, për sportin, do të ketë për fëmijët, që kjo është një përmendimin tim, është një kapërcim në transmetuesin publik, ndërkohë që platformat e tjera e kanë ndërtuar dhe kanë programe për fëmijë, të ketë programe të veçanta për fëmijët. Kur themi për fëmijët, për edhe për ato grup moshat e caktuara nga 0 deri në 18 vjeç. Pra, garancia në këtë mes kundër komercializmit që është i natyrshëm, jo se do jenë edhe platformat private, sepse unë jam në një familje që nuk ka mundësi, po është dikush që ka mundësi që jo të blej një platformë zakonshme, po ka do marrësh edhe si thua produkte audiovizive me porosi. Unë dua ta ndërtoj vetë programin, dua këtë, sigurisht do paguash më tepër. Ama do të garantoj që të ketë gjithçka, por mbi të gjitha të mbroj ato shtresa të cilat nuk e kanë mundësi dhe janë jo pak në një vend si Shqipëria. Si thua, vetëm kjo bëhet vetëm nëpërmjet ecurisë në transmetuesin publik.
që të ketë pra të alarmin, garancin që do ketë programet shumëllëshme që të garantojmë një informacion dhe njerë, një edukim, një arkëtim, një arkëtim sa më të shëndetshëm. Ndërkohë AMA e ka përzgjedhur tipin, modelin e dekoderit që do të shpërndahet tek të gjithë qytetarët. Cili është ky model dhe pse nuk mund të zgjedhë vetë qytetari ta marrë dhe ta përzgjedhë dekoderin e tij? Atëherë lidhur me dekoderin, karakteristika teknike të kësaj pajisje i ka përcaktuar AMA gjithnjë në mbrojtje të konsumatorëve. Tipi, modeli që është zgjedhur për këtë pajisje është universal DVB-T2. Në mënyrë që kjo pajisje të përdoret për të gjitha platformat. Do të thotë që publiku shqiptar do të ketë një dekoder, ku pastaj do të përdori kartat e secilit operator, pra thjesht do të duhet të ndryshoj kartën, dhe pajisja do të jetë një. Kujdes duhet të tregohet, sepse është një pajisje për një televizor. Pra është një pajisje për disa platforma, por është një dekoder për çdo televizor. Për këtë duhet qartësohet publiku. Dhe pikërisht përcaktimi i karakteristikave nga AMA, të cilat pastaj janë miratuar me një vendim të Këshillit të Ministrave, janë bërë pikërisht për arsyen që publiku shqiptar të aksesoj programet falas dhe në mënyrë që të ketë lehtësi të përdori vetëm një tip dekoderi për disa platforme. Në kjo ka qenë arsyeja për cilën është vendosur tipi i dekoderit DVB-T2. Që nga muaj i prill në qendrën e pritjes interesimit të qytetarëve, pikërisht në atë numrin call center, falas për të gjithë, besoj që kanë ardhur shumë pyetje që lidhen me këtë proces për digitalizimin. Kush është interesimi më i madh që i mëshon qytetarët dhe që mund të themi në lidhje me këtë? Pjesa më e madhe pyetjeve kanë qënë lidhur me çmimin e dekoderit, pjesa financiare është ajo që i prek më shumë. Ka pas pyetje lidhje me programacionin, mënyrën se si do të aksesojnë kanale televizive, a do të ketë ndryshime me gjendjen situatën aktuale apo jo. Nëse deri tani në situatën cilën ne ndodhemi, këto ishin dhe pyetjet që ne prisnim. Po ndoshta në vijim të fushatës, ndoshta në vijim të procesit të ndërtimit të rrjeteve, finalizimit, do të ketë pasaj dhe pyetje tjera që do lidhen me aspektet teknike, programore, juridike ndoshta. Kështu që këto kanë qenë pyetjet më të ndjeshme, më të përsëritura, domethënë nga konsumatorët, nga qytetarët e gjerë. Ndërkohë le ta rifreskojmë edhe një herë për teleshikuesit numrin ku mund të bëni pyetje të nderuar teleshikues në lidhje me të gjithë interesimin që keni në lidhje për procesin e digitalizimit 04 410 2455, siç e shikoni dhe të afishuar në ekranin ton në këto momente. Pyesni për gjithçka që lidhet me procesin e digitalizimit në mënyrë që të informoheni, sepse fushata sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese vijon nga autoriteti i medias audiovizive. Shumë faleminderit për gjithçka thënë në këtë emision informues për publikun e gjerë. Ndërkohë të nderuar teleshikues, ne kemi ardhur në fund të emisionit ton Horizont, ku folëm për procesin e digitalizimit, sigurisht me përfaqësues të autoritetit të mediave audiovizive në Shqipëri. Kisha kënaqësinë që në këtë bashkëbisedim të flisnim dhe të ndanim gjithçka në lidhje me teleshikuesit dhe informimin mbi procesin e digitalizimit me zotin Arben Muka, drejtori i drejtorisë programeve në AMA. Faleminderit zoti Arben. Ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Kishim të ftuar në studio gjithashtu zonjën Elkeda Domi, përgjegjëse në drejtorinë e planifikimit dhe administrimit frekuencave në AMA, kënaqësi t'ju kishim në studio. Faleminderit për gjithçka that. Si edhe zonjën Sara Gjumbari, përgjegjëse në drejtorinë juridike dhe të licencave të AMAS. Faleminderit që ishit në studio me ne. Të nderuar televizionistë, ishte ky emisioni i parë në fakt për informimin që lidhet me procesin e digitalizimit nga autoriteti i mediave audiovizive në Shqipëri. Sigurisht do të ketë edhe emisione të tjera televizive që do t'ju njohin në lidhje me këtë proces. Faleminderit shumë që ishit pranë nesh në transmetimin e këtij emisioni. Minuta kopshin.